Kërset pushka në këtë ranë, po bajmë dasëm me lanë nam, Të tanë thirrësat janë bashkue nën bajrak për me lajmërue. Me thirrnika jem mërtur, kire plan gjon po këmbgul, të madh dhe vogël, grua burrë. E me bo dasëm në atë malësi, një gjystanit duhet raki, i lo prej veç edhe pesdhi, kur kuj merr ky nuk e di, veç se kjo një kjo shoqni. I zoti i shpis pas ka menue, shumë dazmor për me i caktue, se për nuse kur të bajnë falje, ka 10.000 i lanë pa qajre. Bëll mirë planet i pas ka thur, po shpesh kosa nesh në gur. Tanë katunin a ish mbledh, dazmorin për me përcjell. Kur janë mbledh dasmorët qetë, jo ma pak se 40, tanë matosun deri në gryk, kush me pushk e kush me thik, thua se dresin don me grabit. Tanë po tere tuj bo shamat, thua po shkojnë në demonstrat. Filloj dazma mrekulli, kishin ardhur një pe bi, janë caktuar një nëna kshi, 4 vjetër e 5 të ri. U ba gjak në përobore, si kur t'ishte një thertore. Djelën mramje vloj mileti, si me kenë stacion trageti, në hallë shpiaku pas kara, si me i thirre, si me i la. E më në fund bërtiti i plak, hajde priu një shpijak. Prej të phane fol në kjosh, hajde shal, e hajde shosh. Tu ju shty e tu i ba fjallë, tanë bajrak kanë hi me rrallë, kur na erdh bajraku i kirit, ju bo hilja dej mas mirit. Na ushtru mezja e u mush rakia, prej shamate zi e ke shpia. Ku me ulë s'kishin të tanë, gjysma nejt e gjysma në kam. Nisi burr fjalë të rakis, mirë se gjemoj zoti shpis. Ishalla mundi s'të shkon bosh, me don zoti e dahna shnosh. Të pas të ardhari në konak, e ta gëzofta i djalë rrundzak. Nisi kanga në kulm dyzenit, kush me t'jashtë t'i bjen legenit. Bajnë duhan e muhabet, gjithë e cilin kutit vet. Kur e panë se s'kanë gjanë fill, i zoti i shpis të për të mirë. Ka 10.000 kem pas me të falë, për t'y bërë që i pat me marrë. Ta shty keq mos të vinë, ma mirë shkojmë me lajmë bëzhlin. Na boll mirë janë jem lezetin, pse se le në shpi miletin. Maruan mezet e tëna gjanat, për të parë të kruen kazanat. Tu i bërti tu quën akshit, po tash mrame qka mu qit? O i zoti i shpis, qka me ba? Se na mish nuk kena ma. I zoti i shpis, i vlej mërzia, keq na i doli llogoria. Për një atë punë, hiq mos më u pi, shkonin vath myt një një atë thi. Në sofet madhe vlen mërzia, bajnë në kuven mu që rakia. Qohen njerëzit e vikasin, gjysma s'din se çka po flasin. Pasha kryet e patërgjoni, ku s'peqojmë pa na knofrani. Ka me kris luga e sahani, pa nuk nëjë gjevalin shani. Tjetri tha, këtu bahet nami, po se mbylli në shqytani. Kush ta qoj rafti pika, pa këty e vadha Aldonika, kur lu vadhën e pinguinit, si po i këcen si maca minit, ju këthyet tire të krejt shërbes, jena qartë more me kines. Tjetri tha, s'shohet rakia, veç atër kur don partia. Kush me shoqin nuk raziti, jashtë kërsiti dinamiti. Dikush briti atje prej funit, qaj e tisim qënë prej gjumit. Harruan çka kanë fol ma parë, quën rakin të tanë pa fjalë. Shkuan putirat e kangë e gjatë, për atër nuk met manat. Me u kujtu e dazmen e vjetër, unë kom prap, po s'po flas tjetër. Tash i bajmë në për lokale si seancë parlamentare. Për çka fola janë të vërteta, dasme e gzime u shkoft jeta.